nuk më nëjë që menu mirë vendimi, u bo shpejt, diska më shëllë një nervosë aktu. Ka pak edhe konotacion elektoral, ko këj vendim. Po, elektoral mund me pos konotacion, edhe të kjo baton, do më të kjo pjesë... Po, konsekuenca politike është shumë e madhe. Po, një qëfarë konsekuenca e në vebrinët e një qeverisë. Njerës të cilët ka pos, e ke Dardan Gashin që ka pos qëndrim, që është Zëvendës Kryeministës, e ke Enver Hoxhën që ka pos qëndrim për Kumanovën, i ke Halil Matoshin që ka pos qëndrim të rep për Kumanovën. Nëse Halil Matoshin s'ka drejt vote, jam veç për përmendi do njerës që ka pos qëndrim e publike. Ashtë nuk di, është do me thonë, do shme pas ndërgjegjet munguar që të bësh një veprim t'il. Kjo është... Okeja, që t'jemi sinqet me faktet, Ramushi ko konsistencë këtë rast. Edhe kur ka ndu edhe okti, okeja ka qenë levizja vetme, që nuk e ka, nuk o distancu për oktit. Po, veç, asë nuk ka pas qëndrim për oktit. S'ka pas negativ? Jo, s'ka pas hitë qëndrim. S'ka pas negativ? Jo, ka pas, si më thonë, ndoshta Dauti ka pas, ka marrë pjesë në vërrime, gëmë, Donika ka marrë pjesë nëse t'kujtuhet. Po, vërrimi është të dërshka, i ka pas bashkë luftetarë dhe kohën, kur kanë luftuar bashkë, i shka njerit vërrim. Tash më kujtuhet, Donika o konë pjesë për bërse e do manifestime 20.000 euro për faktin se a i ka pënu në këfor edhe ka posë, ka qenë një qytetar dikur? Qërë? Pa, jo, po kjo sështë... Po, qërë, pe i dytë qia, te i përmene që ta. Pra, hipokrizia me e modë është njerë se kanë posë që ndrim një ku, e tash për një pozitë zyrtore, e që i ndurë në abdinë për sësëtë në sen. Gabim o gabim, na pepranojmë këta. Gabim e është i të mërshëm. Na kemi pas një mungjes... Ashtë asë në delë shumë i të merë shumë ofisë. Jo, delë, se njerës politikanët serios rrinë me flamur në do. Këja ka dhonë familjes me duke, të abëdin. Këja ka dhonë familjes, mirë, po, na kemi bërë një punë. Hileja, abëdin. Se ajës përthët që pja dhonë, abëdin, asë për mund brojt, asë abëdin, diqka, asistenë sociale për familje. Për kuptujmë, po, abëdin, pedim. Po, këtë konotacioni... A ka me pas konsekuenca e ushtë, se që s'ko, se që s'ko. Nuk mundu me thonë bashkimi Europian se e vdo familje, apo këtën, se këtët ja këmdonë se janë karnojnë keqë. Ojojo, nuk është më abete këtu qysh interpretohet aje publikisht. Qysh interpretohet aje në për kablogrome. E sa për është shumë i thjeshtë. Kablogrome qysh nga komentojnë ne, nuk është konë mimi po në kur ato. Jo, pa ato e në vërteta, se... Qërë, ambas... Jëmë që u bom 20 vjetë që këpërisi jemë në shtetë edhe na nuk jemë liberalizim vizave. Këtu e në pasojat, përshka këtu në vendimeve. Një qërë të gatuar tjetër kënë, të mërësisht të vlerësu me shumë negativisht, u qëmë 3 vjetë mrapa edhe e mërëm autorësin me ta, me këtë levizit sëtë. Më s'pa eksagerojnë, pak fisë se tash nësëfse e në marë autorësin. Ma të ujtë se është e eksagerojnë? Ja, ja, me marë autorësin, baton ka dalë. I kanë qukë gishti 21 ministra. Nuk nga me thonë këtu e këna morë autorsinë, se se këna morë, nuk mund me thonë që shteti i Kosovës e ka morë autorsinë, se o shajo atër kena problem me vetë vetën, mos kemë problem me ministra. Qa është vendimi një qeverie? Nuk e di, unë është që sot qaj interpretim. Qa është vendimi një qeverie për me shpërbju një diqka? Pas të është sot qaj interpretim. Jo, që prite në ledhën e partë të UN-it, të rëzojmë. E shuëm që shka me të vëpru autorës. Unës po pajtore me vëprimin, vësë po du me japë që shkallë të alarmit për qitushit që na diskvalifikon neve dhe na izolion të talisht. Nëse nuk e japë për shkallë të alarmit, nuk i bojnë një sa shësni. Adin, minimalizu vendimet e qeverisë, të cilet e qojnë gishtin, ministrat, pa asë një reagim, dhe me thonë, ti kemi të bëjsh me ministrat, ku për atë, të zonë s'kanë të gjegje. Të zgozëm e shtë edhe pak Po këta një numëri të në që e ndekë atje, ju në konë ushtarë të qëkesë. Po, e vërtet. Okej. Ata e në heroj dherë vitin 2000. Po, kësë është përblej, Aldin, unë përdu me arsitu të ashtë të dojnë rolin e avokatit. Pro kësë është përblej ata për aktin, na dim që këtë fakt e ka shpërblej për aktin, mirë, por legalisht i s'munësh me kapë, se këtë të në përshpërblej familjet, e cilat, këto familje bëjnë pjesë, gjithashtu janë familje që aty në herojve parat në të nonës. Apo këpëtën? Ashtë një pjesë... Ashtë heroj rrugës edhe botë kriminel mas një kohë. Pedi, po... A dini ju sa rastet plot, a di sa është të Amerikanë, janë heroj që i vëshlirojnë me 10 vende, edhe një një moment kër e kry një akt të rëndë të vrasis të fëmive ose të një grupi, a i bëhet kriminel. Balkoni është vend, po jo. Nuk jo, kjo ndërgjegje shëshnore. Nuk mundet heroizmi me të vazhdu ton jetën. Nësa i thot pja vdo familje, vë në vishë përdu me interpretu me mërë tash rulli. Nësa i përthot unë ja vdo familje,
na pe kuptojmë se Ramushi mund pëlqej shumë atë ditë kur e dolën shesh ka komunikuar me ta. Pra, o konë për veprimeve të munguar atë skenës politike, ku një politikan delë mu, guzën mu përbal me masën, edhe njënit mi thonë abdin shui, e i tha jo një më trim, thonë këfë shtrim shko atje, pra mund pëlqej, o këti Ramushi qush e menagjëj. Po? Se Isa Mustafa, ashim tha që gjithë këta, si unë blidhë 30 veta në sheshta në Himrana, s'ka dolë kërkush mu po me ta. Ky dule u përbal me ta, bëdin, edhe i tha, s'pon vje mirë sene, mi avdhon familje, tash nuk e kësha bo qaq kritikja abdin me lidhë me Lavdrim Muhaxhirin, se abdin është pak ma ndryshe situata. Po jo, na po flasim për një njeri i cili në një ko të jetës vetë ka punu në Bond Stil, ose ku ka punu dikun edhe ka kry një veprim një qytetarit. Po për një moment ka shku me luftu. Ne, mos, terrorizmi global është diçka tjetër. Këtë diçka tjetër është, adin, tash... A, është diçka tjetër? Po është ma e romba tonë, se po më do këtë vishë e devalvojmë. Po flasun e për terrorizmin, po flas për aktin e qeverisë. Po baton, keq ka bo, po puna është që si ka shpër... Abdin, ka mujtë me bo dhe ma keq. Unë e përshpresoj që nuk shkon ky për tej, Abdin. Se më thonë më shku për tej edhe mi glorifiku aktin. Abdin, se unë ky njeri u kosit për demarkacion dallash, apo kupton, ky ka bën gabimin më të madh, unë se nxon çto, veç pak. Nuk e nxon çto gabimin më të madh. Po habitem se kur po ndëgjoj ndani ka një herë edhe diskursin e ju. Më thon, jo. Unë jam ka thënë kë gabim, po nuk ka gabimi më i madh i ti, gabimi më të madh ka mën të izolum vendin me demarkacion. Se 200.000 euro për meni goshit, 200.000... Demarkacioni është jo, ma eronë se kërë. Absolutisht o ma eronë. Jo, ma kjo atë në kutë shtenë, opera. O, nuk... Familje u ka një mu. Jo, ajde që përvashdo. O, na muj më mbrojt ashtu. Që kjo ku ka qatë shtenë për mdo këtë shumë keq me u potencu. Po, dhe se përna ashtë i kërë për na muj... Ti përthu kusht shumë keq me u potencu. Hajde ta më shefëm një faj, se s'ka ndo. Jo, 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 Qa ko me thonë Zajevi? Ja vëdhash familjeve, 200.000 euro. Se kom halë në Zajevit. Se ma që të një nuk kush, kush të deka i. Po, pe deku në që të kalëzëm për këtë punë, se qaq është gabim. Për besë qëre, Serbi ja veç pak. Serbis nuk pithojnë kur gjoni kriminel të luftës, veç pak. Sakt është. Po dhe po. Dole të aman që du. Po. Dhe me ata po gudzojnë... Si një reagimi i njerëzve të Kosovës për një kriminel që filloj me do ligjerata. Po dhe po sështë apet nuk o njëjt, apo kupten? Në këtë njëjtë se nuk, na nuk e kena legjitimu, veç pak. Na nuk e murëm ato pi burgit, edhe më orë më dhonë ligjerata këtu. Prof, mija, grot... Asa të me që lirun pritje shtetore si u bënëm? Asa të nësi u bënëm pritje shtetore? Nuk këtë njëjtë. Pra nëse Serbin e amnistoj një kriminel të me vullë, më orë më dhonë mësim atje. Edhe ma ne i kejtë bashkëtje ndërkomtarë në farajagimit me fështje, po mirë, nuk o mirë, e ti pjef... Të gjithë që ata njerës deri në vitin 2001 janë heroj. Heroj këti vendit, kanë luftu për lirin e këti vendit. Qytynë që ja u ka dhonë Ramushi batën. Jo, jo. Qytynë që ja u ka dhonë Ramushi paret. A janë kriminel? A familjeve? Po familjeve dhe? Jo, Allah, si po s'janë dhe, apo kuptën? S'janë, mundet më kohë gabim strategjik në alokimin e mjetëve. Jo, sa dikush të zjaveve dhe familjeve tjera. Familje duhet u dashë më shpërbly për këtë qytetarët Kosovës, nëse janë vështërsi për shkak se ju kanë... I ka shpërbly kë. Pra i ka shpërbly kë, ka mujtë me prish rendin e shpërblimit, se ta është mundën e muqua dhe familje tjera, me thonë pëse përna e për një dhe njëve. Që tim me venë, më konën e një familje dikujna, shkoj i thonë pëse vlasë përna e për njëve. Po, legalisht Ramushin, i shodha nuk në zë kryjajt, ashtë me thonë, edhe ajo konë akti duhun. Se legalisht unë e menoj që krejt Balkoni bën krime matë më dhoja, qeverit balkanike, se sa që kjo. Po qysh dosh, po pse pe merr krahasimin e të keqes, pse pe merr si referencë? Jo, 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 po nuk alo, edhe unë po bajtora me gashin nga pak, nuk ka çaj kritike, apo din që më thon, tash te na u futëm me një konflikt. Ne po të shohim në Maqedoni çapo thot, domon mos ti kallt, mos kallzojmë na këtu çka ka me bën Maqedonia e Çurkimit. Ishte presëm një herë ata, tutën e kem, tutën e kem që ka me reflektuar çashtu. Apo dëgjysh. Jo, por jo, te gjurit ajo çeveria ka pas sjellje kriminale dhe me na. Ja, po hidha aty. Po unë dhe unë çeveria Maqedonisë nuk është kam shqetson mu. Asë shka thot, për asë që ata kam pas veprime kriminale. Jo, në vishë shqetsona nëse kam pas në pengesë kështu, në pengesë dërkomtarës. Qatë thojnë agenda evropiane dhe amerikane? Agenda evropiane dhe që ata po tutna. Se për ata që thojnë? Po thëm, po thëm, ka më bovë, Allah, da o shkatru agenda evropiane sëtë, presëm, bova ki bohët, edhe kur bohët, normalisht që e qeveritit më rohë.